Ndishni skalajvi në pjesën e dytë të këtij transmetimi të drejtë për drejtë, do shkojmë tani me të tjera informacione, do gjejmë material të shkurtër se takon marrëveshjes që është Republika e Shqipërisë ka bërë me Kroacinë, lidhur me sigurimet shoqërore, janë mbi 3000 shtetas shqiptar të cilët pritet të përfitojnë, do diskutojmë pak çast më vonë me kryetarin e Unionit Shqiptarëve në Kroaci, zotin Esat Çollaku. Megjithatë, fillimisht përshëndetje zoti Çollaku. Kënaqësi t'ju kemi në Sky Live. Përshëndetje, ju faleminderit shumë për ftesën, por unë isha në rrugë dhe po nuk moja të refuzoja. Arsyeja është që sepse këtë ratifikim të kësaj marrëveshjes e kemi pritur shumë kohë. E keni pritur shumë kohë në fakt edhe unë dua shumë që të kemi një panoramë më të qartë për gjithë ata që po na ndjekin, jo vetëm që janë në Kroaci, po për të gjithë ata që duan të kenë një informacion më të qartë. Si e shihni këtë marrëveshje që ju that e kemi pritur kaq shumë kohë? Tham të drejtën, unë si kryetari i Unionit ka një kohë të gjatë që marr kërkesa, me 10 kërkesa si nga shtetasit e Republikës Shqipërisë, një ashtu dhe nga shtetasit e Republikës e Kosovës. Duke pas parasysh se në 3-4 vitet e fundit, Kroacia ka hap dyrët për punëtorët e mbarë botës në mungesën e fuqisë punëtore. Nga Republika Shqipërisë është një numër i dukshëm, sa kam pas mundësi të marr informata nga mëngjesit, dikon jemi të 9.300 viza pune apo të lajmruar në socialet pensional të Republikës e Kroacisë. Kosovar ka diçka më tepër se një 30%, sa më duket numri është 14.000 njerëz me pasaportat e Kosovës që punojnë në Republikën e Kroacisë. Dukshëm ky problem do të zgjidhet, sepse problemi ka qenë jashtëzakonisht shumë i madh, sepse po këta njerëz në të ardhmen, po në çështë nuk nënshkruhet një marrëveshje e tillë, do të kishin probleme se si ta bëjnë kontratën e punës mbi pensionin, edhe mbi mbrojtjen sociale, sidomos asaj të shëndetësisë. Bashkimi familjar ka qenë kryes, ajde ta thojmë, ajo më e dhimbshme që ka qenë për familjarët që vinë nga Shqipëria dhe nga Kosova, sepse po ata në çështë bëshin kërkesën për bashkimin familjar me arritjen e familjarëve në Kroaci, retroaktivisht duheshin të paguheshin për një vjet gjitha kontributet që dalin nga sociali i shëndetësisë. Edhe ky problem ishte madhështor sepse ato ishin me 100 euro apo 70 euro për person. Në çështë atë e thojmë një familje tre anëtarëshe, vinin në Kroaci për të jetuar, ata duhet që në retroaktivitet për 12 muaj të kaluar të pagunin dikon rreth 220 euro për gjithë familjen, çka ato bojnë në shuma sumare dikon në 2500 euro, pa bor asni kontribut apo pa bor asni vizit mjekësore në Republikën e Kroacisë. Dhe ma të tjetë duhet të vazhdoshin po njëtin problem që të paguan për 70 euro për person, plus edhe kanë këta një fashtojës të 10 eurove të shëndetësisë mbi fuqinë e kësaj të tjera. Ratifikimi i kësaj marrëveshjes, që është bërë dikon, për vetë në shkrimi i kësaj marrëveshje në vitin 2011, po sa kam kuptuar dhe se kam lexuar të ditët e fundit, që këto dy parlamentet e Kroacisë dhe të Kosovës u duhet të ratifikojnë këtë marrëveshje. Edhe unë thamë të drejten e kam pranuar shumë seriozisht nga zemra, sepse e kam pas duke vujtë të familje shqiptare të në Republikën e Kroacisë dhe kontributet me rrogat e veta, po thuja që nuk mushin të mbolonin. Po, e qartë, ju e thamë pak që janë dikute 9400 viza pune, po edhe njerë, a kemi një shifër eksakte ose të përafër të shqiptarve të cilët jetojnë e punojnë në Kroaci? Po, shqiptarët në Kroaci ka ra numri dukshëm, sepse nga hapja mundësive për punësim në shtetet e treta apo në bashkimin evropian, një lloj imigrimi është sukur për kroatët dhe shqiptarët që jetojmë këtu. Duheni me marrë për arsye se këtu jemi të gjenerata 4, që e faktikisht e para, dyta dhe treta, janë të lindur në Kroaci, flasmi për fëmijët tonë, për familjet tona, dhe qka do të thotë kjo, sepse shumica djemë e tri, sidomos ata që kanë kryer shkollimet e larta, sidomos në IT apo inxhinier, apo mjek, apo motra medicinale, vlaza medicinale, jenë larguar për të mirën e vete financiare drejt shteteve të bashkimit të Evropës, si që Gjermania, Islanda, Anglia, Austria dhe vendet e tjera dhe Zvistra, natyrisht, edhe tani nevoja për kërkes punëtorëve të jashtëzakonshëm, sidomos po fuqia e ndërtimit në Kroaci ka ra dukshëm,
edhe ka pas nevoj të bin fuqit e tjera të reja, si do mos e aty ku ndodhet një fuqi e madhe e rinis si Kosovo dhe Shqipëria. Po, numri që flasmi për pyetjen e juaj, numri në Kroaci, unë nuk e besoj që është ky numër që ka dalë në 2021, sepse kam vetë probleme në qytetin tem ku jetoj mbi 45 shqiptar, fare nuk e regjistruar si shqiptar. Numri i shqiptarëve që jetojnë në Kroaci me rezident, kam fjalë me nëshëci kroate ose me vendim të përhershëm, jemi diku rreth 20.000 shqiptarë, 20-22.000 shqiptarë. Kurse me viza pune një vjeçare që kanë me aspirata të vazhdojnë punën në Kroaci dhe të marrin qëndrimin e përhershëm, shqiptarën përgjësi nga Maqedonia e Veriut, Kosova dhe Shqipëria është numri dikun rrëth 30.000 njërës. E qartë, cili është kontributi? Ku janë të punësuar më shumë shqiptarët në Kroaci? Po, tham të drejtën e ndërtim është shumica punëtorëve, po jo pak edhe në hoteleri, sepse unë vetë personalisht, familia ime, e kemi një biznis, një restoran në Bregdet, në qytetin e Zarës, ku është në mes i Dalmacis. Në atë qytete vetë, quni im përnëson dikun rreth 15 person nga Kosova, Maqedonia dhe Shqipëria. Është një numër, jashtë të shumë i madhë i kuzhinjerëve, pizza oljeve, majstore, mjeshtreve të brumeve, të bukpjekseve, të posaçërive, ashtu që ai numër dikun varon në 5.000 dhe 8.500, ku së shumica tjetër, që do thotë nga 70%, kryesisht janë punëtorë krahut të ndërtimit të lartë dhe ndërtimit të ulë. E qartë, zoti Çellaku, falë marveshjes për, falë kse marveshje, që Shqipëria në fakt tani më e ka finalizuar marveshjen edhe me ka bërë marveshje edhe me Kroacin, po është në listën e shtetesh të tjera. Megjithatë, falë kësaj marveshje, e cila do të nisë zbatohet pas ratifikimit të vetë, qytetarët nuk do të mbasin kontributet që kam paguar, ju e thatë, e keni përjetuar vetë dhimbjen, po e cilësoj kështu familjeve shqiptare, sepse jo gjitha kam pasur mundësinë të paguajnë kontributet. Megjithatë, në historik, për gjithë kohën që ju keni në Kroaci, për gjithë që ka keni parë, që ka keni dëshmuar, ta që shqiptarët janë një pjesë punësuar në ndërtim, po edhe në strukturat e hotelerisë. Megjithatë, si do ta vlerësonit kontributin që shtetasi shqiptar kanë dhënë në Kroaci? Tani, këtu janë dy të pyetje që duhet të përgjigjem, sepse shqiptarët kanë dhënë kontribut të jashtëzakonshëm në shtetë formimin e shtetit të Kroacis, në luftën atëdhetare që kanë ndodhur nga 90-ta deri në 95, në shtrimin e plot apo në reintegrimin e plot të shtetit të pjesëve të Kroacis, dhe në 96. Mbi 3.000 shqiptarë kanë marrë mënyrën vullnetare, nuk kanë qenë shumica ata që kanë jetu këtu, kanë qenë një pjesë e cila është larguar nga ushtria armata popullore e Jugosllavisë atyre si u quajte, dhe kanë dezertuar që mos luftonin krah me serbët kundër Kroacisë, sepse ne kishmi një armik të përbashkët, edhe interesi shqiptarëve dhe ne që jetonin këtu, kishmi biznese dhe kishmi lindur disa nga ne këtu, naturisht që edhe pam nevojën e madhe që të bashkangjit me forcave kroate për mbrojtën e shtetit e Kroacisë, sepse një kohë kur Kosova ishte në vapaj për lirinë e vetë, apo për jetën e vetë në liri, shumica e studenteve dhe njerëzve shqiptarë nga Kosova dhe nga Maqedonia, atëherë imigrojnë në Republikën e Kroacisë dhe në mungesë të shtetit omë, si që Shqipëria, që nuk e kishmi fati që shkëllomi dhe të galojmë në universitetet e ndryshme në Shqipëri, atëre vendi, shteti i dytë, adheu i dytë, mas Kosovës ishte Kroacia e cilën apranonte dhe shkëllonim dhe jetonim këtu, pasuja që mbi 90% ma pak probleme që ato i përjetonim në Kosovë. Andaj, kjo është një moment kër shqiptarët vendosin edhe t'i japin kontributin e vetë në luftën atëdhetare, ku jemi dhe shtetë formus, jo me pak se 87 dëfëmorë kemi këtu të ranë shqiptarën në Republikën e Kroacisë, mbi 30 jenë të zhdukur, mbi 250 jenë invalidë të luftës që gëzojnë penzionet. Po me gjitha to do të referohen edhe asaj pyetjes e para që ma bot sa letë dhe sa do të ketë mundësi që shqiptari që di vjen nga Shqipëria dhe po nga Kosova të punojnë në Republikën e Kroacisë, sa do të ketë ma të letë? Do të ketë po thuja se 100% jetën ma të letë, sepse kontributet jenë jashtëzakonisht shumë të mëdha në shtetin e Kroacisë për penzione, për sociale, për shërime, për gjitha këto që ka nevojë.
edhe ne e përjetojmë se bashku me ta, sepse ne këtu jemi shumë të organizuar. Po në këtë marrëveshje ka qenë edhe deputetja jonë, zonja Armina Leka Përlaskaj, që ka dhënë një kontribut të veten lidhe me këtë. Po ato që unë dastrin të ta qenë edhe një mesaj, kërkojnë edhe nga institucionet e Kosovës, nga qeveria Kosovës, e sa ma shpejt të ratifikoj apo të bëjnë një plan që të nënshkruhet marrëveshja në mjetë kreatizë dhe Kosovës, që të ratifikojnë dy parlamente, sepse mëse ka nevoje problemet, kryesore është bashkimi familjar. Ne me herët e kemi pas këtë problem në qofë se imi martuar në Kosovë, edhe kemi sjellë familjen nga Kosova në Kroaci, pa marë parasysh pse jemi në shtetas të Republikës së Kroacisë, një lloj e kemi këtë problem, sepse ajo gjeneron me një urdhën apo urdhëresë e cila e zbaton Ministria e Shëndetësisë dhe Ministria Sociale, se nëse personi vjen nga shteti i tretë ku nuk është në bashkimin evropian, nuk mund të inkuadrohet apo nuk mund të në shtesat e tona të cilët i paguajmë me trusin pensional dhe social, nuk mund të futen familjet tona në atrusin tonë, për duhet aqika se veç mas të paguhet për ato familje. Andaj e përgëzoj shtetin shqiptare, përgëzoj shtetin e kroat dhe kërkoj sa ma shpejt dhe nga qeveria Kosovës që njëta mënyrë faktikisht të kopjohet dhe të bëhet në këtë drejtim që të nënshkruhet marrëveshja dhe për punëtorët e Kosovës. E qartë, Zyqëllaku, një falënderit për kohën tuaj. Falënderit për këtë lidhje. Ju falënderit shumë.